Faqja ujore e detit në Vlorë është kurur, duke u tërhequr me rreth 100 metra dhe kjo si pasojë e fenomenit të zbaticës. Ndodhem në plazhin e vjetër aty ku siç mund ta shihni tkurrje sipërfaqes ujore është edhe më evidente. Për qytetar, por edhe për peshkatar, një zbatice për masave të tilla nuk ka ndodhur asnjëherë. Kam parë. Kaq shumë me këto për masa? Me këto për masa është. E kam parë. Unë po vetë rreth 10 vjet këtu. Pra është një fenomen që ndodh. Ndodh. Si thon zbatica. Në këtë kohë s'ka bërva kino njërë, ka shtë reqe dedis, që po të vesh në plajin e vjetër, ati ka ikur rreth 50-60 metra, ka ikur është requr detis. Kjo që e zbatica. Në kone dimrit, si që kemi parë, deti ka marë shumë në tokat. Fatkesia me madhe që ullë ka shtë deti. Me peshje, me njallë, me dita to, po mordën, po bojnë keqe. Ka ikur, po jo keqe. Për ambientalistët, fenomeni mbetet natyror, por rritja e përmasave nga viti në vit është shqetësues për ekosistemin. Dëmë të kjo pjesë e ekosistemi detar që zëngelet e zbuluar, që s'ka që nas njëre zbuluar, ajo dëmë të plotësisht, ndërsa dhe do kote rikthehet jeta aty, të vitalizohet, po më tepër kjo është si një indikator që ne të kuptojmë se që po ndodhë dhe për tërhequr vëmendjen gjithë njerëzve, vendimarësve, po dhe qytetarëve që ta ruajnë natyrë. Nga ana tjetër, gjeologët e shpjegojnë këtë fakt me afrimin e ekuinoksit pranveror në 21 mars. Një tjetër faktor është edhe presioni i lartë atmosferik. I njëjti fenomen është shfaqur edhe vitin e kaluar në plazhin e Shëngjinit.